Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj është vlerësuar me titullin e lartë, komandant i urtit të Plejadës së Frankofonisë dhe dialogut midis kulturave, nga Asambleja Parlamentare e Frankofonisë në një ceremoni të posaçme të organizuar pas ditën e djeshme. Pas marrjes së titullit, Kryebashkiaku Veliaj shprehu mirënjohjen për vlerësimin e lartë dhe për përzgjedhjen e Tiranës për të pritur parlamentin frankofon të rinisë. Shumë faleminderit për medaljen e Plejadës. Nuk e dia meritoi urdhrin e komandantit, unë zakonisht jam shërbëtori, kryesisht merrem me pastrimin e plerave, kanalizimet, ujërave të zeza, ujësjellësin, varrezat, mbjelljet e pemëve. Jo shumë punë komanduese, më shumë punë thjeshta të qytetit, po që bëjnë gjithë diferencën në qytetin tonë. Edhe jam shumë mirënjohës sot që vendoset që Tirana në këtë vit që është kryeqyteti evropian i rinisë, tjetë gjithashtu dhe kryeqyteti evropian i frankofonisë, në fakt kryeqyteti botëror i frankofonisë. Veliaj ju drejtua dhe të rinve që kanë ardhur në Tiranë për punimet e parlamentit frankofon të rinisë, duke thënë se pjesëmarrja në politikë është një mënyrë për të ndryshuar realitetin dhe për të bërë gjërat më mirë. Ka shumë njerëz, edhe në Shqipëri, edhe në Kanada, edhe në Francë, edhe në Afrikë, edhe në Azi, që thonë që politika është e keqe, politikanët janë të këqij. Në çdo vokacion ka njerëz shumë të mirë, siç ka dhe njerëz shumë problematik. Por kjo nuk është arsye për të mos u angazhuar në politikë. Mund ta ndryshosh realitetin vetëm kur zbret në arenë, vetëm kur zbret në fushë, vetëm kur zbret te kutia votimit, kur thua tani do marr përgjegjësi që shumë prej gjërave që protestoj të ke mundësi t'i votoj dhe t'i ndryshoj. Titullin komandant i urtit të Plejadës së Frankofonisë dhe dialogut midis kulturave, një vit më parë e mori dhe shkrimtari i madh shqiptar Ismail Kadare.